Zëvendës kryeministra, njërësh ministra infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku ka inspektuar punimet për në stacionin elektrik të Pogradecit, ku po ndërhyet për rritjen e kapaciteteve të tij. Eca, përshëndetje. Më thanë që ke 40 vite këtu. Okay, shumë mirë. Shpjegojmë pak se çfarë po bëjmë këtu në Pogradec. Në Pogradec bëhet fjalë për fazën e dytë të një investimi, i cili faza e parë ka mbaruar në 2021. Në stacioni është ndërtuar në 68-ën, apo jo? Ky është një stacion i vitit 68, kur edhe popullsia dhe shtrirja e qytetit ka qenë shumë më e vogël, dhe pastaj përgjithsisht rrjeti këtu është 40 vjeçar, apo jo? Kemi një rrjet amortizuar 40 vjeçar. Në vitin 2021 kemi nisur një investim i cili është mbyllur me fazën e parë, si jeni? Përshëndetje. Si jeni? Përshëndetje. Përshëndetje. Shumë kënaqësi u takoj dhe pikërisht këtë po thonim dhe me Elsën, që këtu kemi një stacion të 68-s i cili tashmë futet në një rehabilitim të thellë total. Duhet të thënë kjo, një rehabilitim total. Kemi një rehabilitim rrënjësor të stacionit Pogradecit, pasi është një stacion i 68-s, siç ju thonë po. Dhe transmetohet që shihni, është njëri është i vitit 1976, ndërsa tjetri ky është i vitit 1965. Ky është i 65-s, pra është prodhimi 65-s i instaluar në 68-ën, ndërkohë që aty kemi 76. 76, pra nga 50. Besoj që ti je në DNA se kemi nisur një proces që të gjitha në stacionat që rikonstruktohen ne ja ruajmë transformatorët, sepse synimi ynë është krijimi i një muzeumi për energjinë, si ka evoluar ndër vite. Ashtu siç kemi bërë në stacionet e tjera. Po, pikërisht. Tani këtu në të rehabilitim që kemi nisur fazën e implementimit, është një rikonfigurim total i stacionit. Do kemi dy transformatorë të rinj, do jenë dy transformatorë nga 20 mega, që minimalisht fuqia dhe kapaciteti i stacionit tre fishohet nga ajo që kemi sot, pasi sot kemi një fuqi për 17 mega dhe në të ardhmen do kemi, mbas një viti do kemi një stacion me 50 mega kapacitet të instaluar. Duhet thënë, më falë që të ndërpresë, ta bëm pak kuptushme edhe për të gjitha ta që në ndjekin. Duhet thënë që Pogradeci është shtrirë, nuk ka të bëjë vetëm me numrin e abonentëve, por dhe me shtrirjen e tij tashmë. Se shumë zona, si që ka qënë zona ishë industriale, apo ishë ferma, sot janë zonat banuara. Pikërisht. Kështu që ne na duhet pastaj të përgjigjemi edhe fluksit turistik që ju keni gjatë verës, dhe unë di që tashmë ju keni një fluks turistik edhe gjatë dimrit, apo jo? Për ishtë vërtetës, pikun e ngarkesave në Pogradec në arrim edhe në verë dhe në dimër. Pra do të thotë që fluksi i shpërndarjes është përpesë një trajshmë gjatë gjithë vitit. Dhe për këtë arsye kemi marrë këto masa për rehabilitimin e në stacionit. Godina që ju shifni do të prishet, do të pozicionojmë godinën e re për balë, dhe gjithë këto pajiset e vita që edhe këto janë pot atyre viteve që folëm dhe për transmator, do të zvendësohen të gjitha me pajiset të reja. Dhe ato fidra që kanë qenë pjesë e investimit të fazës parë, që janë kthyer në 20 kV, brenda aktiv vitit do të funksionojnë dhe si 20 kV. Pra, ne kemi 12 muaj, kemi një kontratë me një afat ndërtimi 12 mujore. Kanteri është hapur diku nga muaji nëntor, dhjetor. Atëherë deri në dhjetor, domethënë ne do të jemi të gatshëm për ta dorëzuar si projekt dhe për të qenë funksional, apo jo? Por besoj që një fazë të parë, pasi ky është një stacion që është në funksion e sipër dhe patjetër që do të shoqërohet me faza ndërtimi këtij stacioni, besoj që për mos qenë shumë optimist, po ndiku nga muaj i maj që shorë ne do të përfundojmë instalimin e transformatorit të parë, që do të kemi një kapacitet të shtuar për qytetin e Pogradecit dhe të paraprim situatës virës, mos kemi probleme me furnizimin dhe në ngarkesat që vjen si rrëdhoje e fluksit. Mirë jeni? Po që besoj këtë fazë të parë në fund të muajit maj, ose që shohë do ta kemi të përfunduar në qoftë se gjithçka do shkojë sipas parashikimeve dhe në fund të vitit patjetër që kemi stacion do të mbyllur në 100% të punimeve të tjera. Patjetër. Duhet të thonë që Pogradeci tashmë është futur në fokusin tonë, ashtu siç ne kemi shumë zona prioritare në gjithë Republikën e Shqipërisë, ose shoja ka një plan zhvillimi të investimeve gjatë vitit 2024, edhe për faktin që
pas vitit 2020, pra me nisjen e pandemis, në na është dashur që t'indalojmë investimet, se më pas u pasua nga post-pandemia me gjithë problematikën që sollin ekonomin botërore, dhe më pas me krizën energjetike në 2022, si pasoj agresionit rus në Ukrajinë, kështu që kanë qënë 3 vite shumë të vështira, kur për të ruajtur çmimin e pandryshushëm për abonentët tanë, në të gjitha nivellet e tensionit, na është dashur që t'indalonim investimet. Me gjitha të me një mirë menaxhim të situatës vitën e fundit, ne kemi arritur që të ulim nivelin e humbjeve teknike në rreth 18.9, apo jo, dhe do vazhdojmë të punojmë pasi kemi targetet tona që duhet kapim, por është e rëndësishme për të thënë që ky është viti i parë që ne mbas të gjitha krizave që filluan me tërmetin e 2019 dhe pasuan me pandemin dhe krizën energjetike, ky është viti i parë që ne kemi një plan të mirë investimesh, duke pasur një prioritet për zonat, fillimisht për zonat të cilat janë zonat urbane, si që janë qytetet, sigurisht prioritet kryesor mbajnë ato qytetet të cilat kanë dhe kapacitetet turistike, duke qenë se turizmi ka qenë në vitin 2023 një nga sektorët më të suksesshëm, me 10 milion vizitor gjatë vitit dhe presim 2024 mbi 13 milion, dhe sigurisht këto zona janë në fokusin tonë, siç është Pogradeci, siç është Durrës, si Vlora apo dhe Ksamili. Por nga ana tjetër, sipas një liste prioritare, dal nga dal ne do të futemi edhe në zonat rurale, duke ditur që edhe për shkak të kushteve atmosferike me të vërtetë vështira gjatë periudhës së dimrit në zonën e Pogradecit për rreth apo në zonën e Librazhit apo e Prenjasit, janë zona që kanë problematika në zonat rurale dhe ne kemi në planet tona për të vazhduar dhe për të ndërhyrë, si për zëvëndësimin e kablit, pra duke vendosur kablit ABC non toksore dhe jo më ato aerore që sa herë flunerë. Pa tjetër, nëna duhet që të rendim në përmale për të ndimuar gjithë qytetarët dhe për të pasur sa më pak kohë teknikisht jashtë rrjetit për secilin abonent, por gjitha këto investime edhe do përmirësojnë cilësinë e shërbimit, edhe do lehtësojnë punën tuaj, pasi me të vërtet është dashur shpeshherë që të kemi punën e të gjitha grupeve në teren, apo sakrificën e punonjësve të OSSH-s për të mbuluar të gjitha problematikat që na kanë lindur. Çfarë planesh kemi si vjet? Ashtu si që përmendët dhe ju, neve kemi plane shumë ambicioze në ndërtim të rritjes kapaciteteve, kryesisht në zonat urbane, si që është Fieri, Tirana, dhe qytetet kryesore të Shqipërisë, si që është dhe Pogradeci, ku Pogradeci krahas rritjes kapaciteteve për zonën që është shumë i shtrirë, ka edhe pjesën e zonës bregdetare, po thejnë për zonën që frekuentohet nga turistët gjatë gjithë sezonit të dimrit dhe verës. Ndërkohë kemi projektet që janë duke u zhvilluar në zonën e Velipojës, ku kemi shtim kapacitetesh në përmjet një mesasoni të rritë dhe përmjet dy fitrave të rritë 20 kV, që të bëjnë të mundur dhe aty që të kemi një furnizim sa më të mirë me energji elektrike të gjithë saj zone, që është një zonë që ka shumë turizm. Kemi fuqizimin e mesasoni të Lezhës, që për hirë të vërtetës kemi kaluar një sezon të vështirë këtë vit që kaloi, pasi patëm dhe shtrëngesa, po themi, në kuptim të kapaciteteve që janë sot në këtë mesasion, por shpresojmë që brenda muajit qershor ne aty do të përfundojmë gjithë atë investim që kemi planifikuar duke fuqizuar në stacion me një transformator të ri dhe duke shtuar edhe 3 fitë të ri 20 kV. Jemi duke ndërhyrë në zonën e Ksamilit, jemi duke ndërhyrë në zonën e Golemit, jemi duke ndërhyrë në zonën e Sarandës, pra të gjithë territorin ku kemi përqendrim kërkesash, ose të shëja është duke investuar dhe duke investuar me linja dhe me në stacione. Ndërkohë gjatë 2024, po ashtu kemi planifikuar ndërhyrje po kaq ambicioze si ato që jemi duke implementuar dhe përmendim ose mund të themi që kemi në projektet tona për të zbatuar investime të rëndësishme në zonën e Ksamilit, duke qenë se është një zonë që ajo do të ketë një shtrirje shumë të madhe në zonën e